Në forumin për gratë, paqen dhe sigurin, kryeministri Albin Kurti tha se të mbjetuarat e dhunës seksuale gjatë luftës kanë paguar një çmim të lartë për të bërë pastaj pjesë kontribuese e paqes. Nuk mund të ecim drejt paqes globale pa reflektuar thellë në atë se çfarë do të thotë të jesh njeri. Të reflektojmë mbi humanitetin tonë dhe të tejkalojmë rendet shoqërore arkaike që nuk i shërbejnë të mirës së përgjithshme e as të ardhmes së njerëzimit. Që shoqërit janë më stabile nëse gratë janë ekonomikisht dhe politikisht më të fuqizuara. Kur u fol për grua në proceset e dialogut, krye negociatorja e dikurshme në Bruxelles, Edita Tahiri, nuk kurseu kritikat për qasjen e faktorit ndërkombëtar Karshi Kosovës në dialogun që zhvillohet në Bruxelles. Kemi ardhë në një pozit kur s'ka as një levizje as nga pala serbe, as nga pala kosovare. Kosova ka si obligim krijimin e asociacionit, e Serbia ka obligim ta njohë de jure Kosovën. Me gjitha të, më vjen ketë që duhet ta them, që kohët e fundit po i dëgjoj të gjitha akteret ndërkombëtar dhe SBA, që i bëjnë thirje vetëm Kosovës të krijoj asociacionin, as njëra si bën thirje Serbis që ta njohë Kosovën. Për kërkesën e Tahirit që SBA-ja të marrë rolin e ndërmjetësuesit të dialogut Kosovë-Serbi, u përgjigj Hovenier. E kuptoj dhe vlerësoj faktin se kjo administratë nuk është e përgatitur të marrë rolin e Bashkimit Evropian, është fasilitatore u kryesore e këtij dialogu në formulë. Por një profesor amerikan që mori pjesë në forum sugjeroi që Kosova ta themeloj asociacionin si kompromis të dhimbshëm. Kosova e ka këtë të rëndësishme si rrugtim drejt NATO-s, që nuk është më rëndësi vetëm për Kosovën, por për të rajonin, për Serbinë e tjerë. Gjatë ditës në forumin për gratë, paqen dhe sigurinë janë mbajtur edhe disa diskutime në panele të ndara me personalitete nga jeta politike, shoqërore, kulturore e aktivizmit.